Përshëndetje mirë se dashur të televizionit First Channel, përshëndetje për gjithë ju që po na ndiqni në këto momente pranë ekraneve televizive, jem në studio të Antipod. Si zakonisht me skemën e re programuar nga ora 22 deri në orën 22:30 minuta do jemi musafir të ftuar çdo ditë nga hëna deri të premten, duke debatuar tema të ndryshme lidhe me aktualitetin, si çfarë do të qofsh në ato politike, kulturë, art, shkencë e shumë tema të ndryshme, kështu që mundësin dhe hapësirën gjithë ju që keni diçka interesante për të na treguar, apo çfarë do të qofshin ato, mund të na telefononi në numrat tonë telefoni zyrtar dhe mund të jeni pjesë e emisionit Antipod. Dërsa, sot do flasim për protestën e opozitës, por para se të flasim për protestën e opozitës, do të bëjmë një analizë më të ftuar në studio lidhje me gjitha zhvillimet e fundit që na kanë sjell deri tek kjo gjendje, kjo krizë politike në vend. Me mua i ftuar në studio, si që njoftova dhe me heret, Arban Bislimi, analist politik. Arban, mirë se erdhe në studio të Antipod në First Channel. Mirë se u gjeta, Emanuel. Arban, situata dhe krizat politike, po thuaj se sa vinë e rriten tensionet, krizat thellohet dhe zgjidhjet nuk i kemi as ato alternative, as zgjidhjet e cilat po ofruan nga presidentja, apo ftesat e ndryshme nga kryeministri, nga qeveria për të biseduar dhe për të ulur, dhe ta qitë një kapak të mashtu të mbyllur këtë kriz, këtë situat. Opozita këmë gullëse për largimin e dynën shkrimeve nga marveshët si ajo e asociacionit komunave dhe marvesha me demarkacion e gufirit. Dërsa është parlamentuar dhe një protest e cila do të mbat të shtunën me 9 janar të këti viti. Qka soli dherë të kjo gjendje? A është një inat politik, apo është vërtet ajo e cila po thuhet nga opozita? Qështë është, Emanuel, se ftesat për dialog janë kryesisht retorike. Fakt, në veprime, nuk ka pasë veprime të qarta rreth dialogut. As nga qeveria, as nga opozita. Me thonë, deklaratat për gatishmëri për dialog, nga të dyja palët, janë kryesisht retorike. Por, gjithashtu, me gjithat nuk duhet haruar se mundësin, me thonë, për të hapër këtë dialog e ka ekzekutive, nuk e ka opozita, sepse ekzekutive ka pushtet e ndurë. Pasaj më bërë disa veprime që kanë nësaruar pak sa situatën, për shembull, pushtetë është duke shkuar me arestimin, burgosin e deputetve, arestin shtëpia këtë tyre, me procesin ndryshme gjysore ndaj liderve ose deputetve të opozitës. Dhe krejt këto gjëra acarojnë situatën, gjersa në onën tjetër, opozita ka korur një gjysëm fitore me vendimin e gjykatës kushtetuese dhe me tërheqen taktike të qeverisë rreth demarkacionit me molin e zi, me qenë sa të tani nuk deklaruat në ashtë të sigurt rrët demarkacionit që kanë bërë dhe ftojnë për një ftojnë të bërë një komision me ekspert vendor dhe ndërkomtar dhe përfaqësues të opozitës për qenë pjesë e këti demarkacioni. Por, në anën tjetër, opozita ka besoj ndjenjen se qeveria po e bën këtë ftesa më shumë për të fituar ko. E për çfarë po i bën opozita gjitha këto protesta, edhe pse opozita duhet t'i bojkotoj edhe ato seanca ku janë në të mirë të kosovarve, si do bësë kur ishte votimi për Mesaun? Pse duhet të bojkotojnë edhe ato seanca? Votimin për Mesaun, besoj se kam bojkotuar për arsye se qeveria kishte numrat. Prandaj, me një anë kanë dashur, më kujtohet mirë, po duket se kanë dashur protestojnë kundër kushteve që ishin vendosur për të marrë MSO-n, me qenë se ato nuk e kishin ndërmend të votojnë, nuk kanë dashur as të blokojnë. Prandaj kanë bërë një veprim në këtë rast në favor të qytetarëve. Pasi ato kanë mundur edhe të vinë aty, gjujnë gaz lëcial se të blokojnë proceset, kuptohet. Gjithashtu nuk kanë blokuar edhe vizitat e prezidentëve të vendeve të ndryshme, as këtë alokucionin ose fjallën e prezidentës në rastin e fund vitit. Me thonë atë, realisht,
nuk kanë bojkotuar, i kanë bojkotuar, po nuk i kanë penguar ato seancat, që kanë qenë transishme për proceset e mdhaja në cilat kalën Kosova. Zoti Bislimi është përdora dhe dhonë, si nga ona policisë, gjithashtu dhe nga ona protestuese. Rastit do të eskaloj situata dhe do të vije deri dhe ndonjë situatet që nuk do të dëshironim, apo do të ketë edhe ndonjë humbje jetë të raste. Kush do të merë përgjithsinë këtë rast? Në rastin se do të ketë humbje jetë, gjithmonë e merë përgjithsinë qeveria. Në çdo shtet e merë përgjithsinë qeveria. Për arsye në thjeshtë se qeveria e ka në dorë forcat policore dhe natyrisht se policë janë profesionista, të cilët në çdo rast duhet të kenë kujdes për ballë civilëve të paarmatosur. Në rast të tillë, kjo është ndodhur në 1904 në Francë, disa policë special erojnë një qytetar deri në vdekjen, një student, arab ishte ai. Studenti, s'pun kujtohet emri i tij tani, e ministri i brendshëm s'kishte, s'ishte përgjegjës direkt për atë punë, po u detyrua të jepte dorëheqje. Madje edhe qeveria u trondet nga ky rast. Dorëheqjet pak janë sa të rënda për t'i dhënë ministrat apo pushtetarët, si do qoftë. Kemi pas raste edhe kemi pas në skandale të ndryshme, por nuk kemi hasë dorëheqje pas dorëheqjen e sanguinit Fatmir Xhepit, ministrit punëve të brendshme, rastin kur u vranë dy aktivistëve të vendosjes. Por rast se viktima do t'jetë nënën e policisë. Kush do ta merë përgjegjësi? Rase do të kemë viktimë të një policë. Në situata shumë hipotetike. Nuk e pas parasysh se jemi përdorë gjësendet e forta, gjësendet që rrezikojnë jetën e policisë. Ai që është shkaktuar vdekjen e policit apo qytetarit. Nëse ai që është shkaktuar vdekjen e policit në këtë rast, ai është civil. Ka pas raste të shtetit ndryshme ku qeveria vetë ose ndonjë strukturë ishte njerëz të vetë për kryer vepra. Në thonë natyresht, juve si organizator protestës, gjithmonë këtë obligim këtë një sigurim e tjera, për sigurin e mund në çdo rast policia. Edhe në thonë natyresht, për mesojnë ekzekutivi i vendit. Po. Zëtë Bislimi, se i përket qështjes se gazit lëtsjels dhe arestimeve. Lali, shfa ndodhi? A duhet arestohet deputetet nëse e thejnë ligjin, nëse veprojnë kundër ligjit, dhe vetë gazi lëtë sjelës po cilësohet si një armë. Me regulloret kuvendit e me kushtetut nuk guxon të arestohet deputeti në ambientet e kuvendit. Nuk guxon të pengohet deputeti të asistoj në seancë. Janë disa procedura, si është heqja imunitetit e tjera, të cila duhet ndjekur në që se dëshirën të arestosh një deputet. Kjo vlenë si në Kosovë, si Shqipëri, si në Francë, si kutush. Andaj, në rastin e arrestimit tënde, është vepruar në mënyrë antiligjore dhe antikushtetuese, në rënd parë, për në rënd dytë, është vepruar dhe në mënyrë jo të zgjuar, dhe thëje. Për asyje në thjeshtë se, hinë një spirale të arrestimit, lirimit. Edhe si shlupjak, dhe leja për të në protest, apet arestohet. Dhe kush në këtë situatë humbë më shumë të, humbë legalitetë ose lishmëria. Sepse ligje dhe zbatimi e ti humbë legitimitetin. Sepse po dje që ajë po politizohet këtë rast. Kur po më shpuna për me kry detyra politike, po shkele çdo normë ligjore dhe kushtetuese. E kjo është një fitore në përgjithësi anarkisë, dhe thëja, për arsye se nuk mundesh me hinë kësi farë skema për ripër të sëritëse, dhe në funda petë do të detyruohen të lirojnë atë deputet. Kore përmeni këtu anarkinë, dhe po dhënot në një farë formën demokracia Kosovë? Po. Apo nuk po respektohet, a thëmë, do shka më bërë? Po, demokracia mundet më dhënu, dhe këtë e kam thënë dhe një mësën katëror në duku të ju, ekzekutive mund të adhënë e demokracinë. Nuk mundet me dhënu një opozit prej 23 deputetve të demokracinë Kosovë.
Për çdo dhunim demokracisë, unë gjithmonë përgjesh saj që i ka pushtetin. E thështë e frek, tashtë e një gazetar atje ndaj kufirit, i Tiranës, thështë se shqiptarët janë i vetëmi popull në botë që e akuzojnë opozitën për të metat e qeverisës e demokracisë e gjëra tjera. Dhe kjo përgjësi është e vërtit. Se ndoshtë edhe ime pak edhe popull pak servel që kemi tendensë të rrimë afër pushtetit. Zotit Thaçi, në dhëtë me një prononcimin të ti në Facebook, ka thënë se opozita përsishtot leximin ka bërë leximin e gabuar të vendimit të gjykatës kushtetuese për asociacion me komunave, se të bisnimi ka qenë diçka gabueshme, apo ka qenë kundërshtim me kushtetutën. Si e shifë një dënë, thëtë, ka mujtë e keq interpretohet, apo keq kuptohet nga opozita jo, ajë vendimi gjykatës kushtetuese? Çdo marrëveshje që është bërë në Bruxelles, po të dërgojsh në kushtetut, dhe del antikushtetuse. Qoftë aja për gjykatat, qoftë aja për policin, sepse që të marrëm për shumë marrëveshje për policin o gjykatat. Te nuk godzën Kosovë me së përcaktu që shefi policisë veri me qenë sërbë. Sepse ajo është diskriminim etnik, racor. Ta e kja ndesh pëndës, ne në i parë me suri është dalot diskriminime racor, moza gjinore, etjera. Gjukata kushtetuese e thëtë shumë mirë, gjithashtu, që janë shkel për 29 kushtetutës. E thëtë, duhet të rishikohet marvesha dhe të ripërpunohet që tjenë përpushmëri me kushtetutën. Këtë me thonë që është kjellë kushtetuta. Pastaj, dikush mund të kushtetuse në këtë rast nuk ka mundër të thëtë se është antikushtetuse kështu në tërësorazi, për arsye se me mërzu komplet. Për arsye se basajna që ndrojnë që ka presionet ndërkomtare, gjëra tjera. Për marvesha ka dollë antikushtetuse. Në shumisën e në vetësojna. Në rast së këmë dote në një vend, apo si që kemë rast marveshet nuk mund të rrhiqe njënë të nëshkullën nga dërgëmtarët. Ndërsa në Sërbi, marvesha për njohje në diplomave, pasi doli antikushtetuse nga gjykata kushtetuse në Sërbi, u anullu kjo marveshe. Dhe kush për përfitën nga gjitha këto marveshet e cilat janë arritë në Bruxelles? Marveshjet ndërkomtare të rrhiqen, sepse në hierarkinë e normave, është ai teorisjant i Austriak që quhet Kelsen, traktatin ndërkomtar është nërë kushtetut. Është përmbi leqë, për nërë kushtetut. Natyresht, si cilë shtetë është sovran. Marveshjet ndërkomtare, zbatimi të tëre, varën nga vullneti i mirë. Nuk ekziston do një ku e dionë ndo një gjysh dhe komtar apo dikosh që mund në tyhet më qëti me zërë me zbatu dishka. Bile dhe në këtë organizatën botërur e trektis, që fëse na e kemi gjithë një marveshje dhe ti nuk e respektenat marveshje trektore, qëfta për marveshje trektore, bas 6 muje të bisedave ndërmjet juve, aja organizatën botërur e trektis të tyhe mos e spes zbatu në kjo, mos e zbatu dhe ti. Kështë në funksionat në drejta ndërkomtare? Me reciprocitet, si mos të fundit, po nuk ekziston në një instancë që ty e denën si shtetë. Këto është problemi që qeveria e Kosovës ka nënshku marveshje antikushtetuse, dhe tashti, ata i thojnë poplit Kosovës, neve nuk gozojmë të tërheshim marveshjen, sepse dalim jo serjez para ndërkomtarve, para sërbisë. Me sa e dione, nuk ka asë një marveshin në Bruxelles. Në thonë, edhe të pak, që janë fitu nga Kosova, shumë pak, nuk janë zbatuar asë një nga të, nga Serbia. Madi asë lëvizja e lirë me tabela probne, nuk është zbatuar nga Serbia. Dhe këtë nuk e thamone. E thë taj zotri patsodhe që ka negociu këtë marveshin.
Vaj për ditë postimin në Facebook po ban. Edhe po ban postimin në Facebook për të kërkuar qeverisë që të zbatoj reciprocitetin ndaj Serbisë. Më thonë, to është absurditeti i krejt të tyre negociatave, ku Kosova ka humbur gjithçka, ka kriju një nivel të tretë të qeverisjes në Kosovë, një lloj bashkësie që po thonë që në koshka unë vesh shoqate, ku ta dione, shoqate ka pas të sërve më herët, ka pas edhe kuvend të përfasuzve të sërve në Kosovë, shoqat ka mundur të bëjnë ato edhe pa negociata në Bruxelles, por këtu po luftohet për një nivel të tretë të pushtetit në Kosovë, i cili është kontra kushtetuesit, sepse në Kosovë janë vetëm dy nivellet të qeverisjes, vendore dhe qendror, me thonë komunat dhe qeveria. Nuk ekziston një bashkësi e këti nivelli që nga kompetencët, me thonë, financuat prej doganëve të veriut, prej Serbisë. Në nën tjetër ka kompetencën në katër fusha që janë që qunë regalionë, me thonë, shtetërore. Ka afsin me përdor mjetët e atyre komunave, me koordinu politikat e tyre. Me thonë, aja ka pushtet, sa një entitet autonom, në kuptimin e plot të fjallës. Nuk do të me këshur veç atë farë marveshën e fundit që është arritë për asociacionin. Po e qitë e këta në kontekstin global të prerogativave të kapaciteteve të sërve në Kosovë, ata e kanë edhe mundësin e blokimit të është dhe ndryshimi kushtetus, po të fakut e tjera, po nuk e votuan 2/3 e tyre, e deputetve të tëne. Dhe gjithashtu ka mundësi me delegim të organove qendrore, me thonë qeverisë Kosovës, të zgjerojnë kompetencat të tëne, si bashkësi e komunove sërbe. Qka do të thëtë kjo? Do të thëtë se një esajtë kërë zënë ty e thëtë, po do më të avutu fakin, o jepë edhe një kompetencë shqesë qëto. Po do më të avutu këta, jepë edhe një. Cëllon është e qeverisë Kosovës që nuk i guzënë me thonë një. Zotë Bisnimi, në të shatë ju pjusë të për diçka tjetër, dhe gjithë fundis në mos, në natën e ndrimit në më të potë, u dha një skeç i cili bani një bujt më adhe se për këtë ushtrisë shtirimtare të Kosovës, një skeç ku komentu në format ndryshme, si nga qytetarët, si nga politikanët, si nga njerës me ndikim, si nga analistë shumë dhe në thotë, dhe endë është një teme cila po debatot akoma në pavijet e sociale, skeçi i stulcave. Si e pati jo këtë skeç? Jo, themë vërtetën, unë kam parë mjaftë skeqat të stupsave, kanë shtime keshë me një farë forme. Unë kam një dhej simpatie për ta. Parë në onën tjetër, është mjaftë problematike, po të nëllësh atë analizosh mirë këtë punë, që stupsat bëjnë tadhje me UÇK-n, nuk bëjnë një skeç për shumë se ka kam pas mundësi me bënë të adhje me përpilimin e listave të UÇK-s nga komandantët tashti në 2015 që e më bërë në mënyrë skandaluze nuk e më bërë shpërdorime ndryshme por ato kanë zgjedhur pikrisht një moment që është fundi i luftës për të bërë skeç për të karikaturu për të bërë karikatur me luftën e UÇK-s gjatë përfundimit sojna është dëshka shqetsuse për arsye se se cili popull do të ketë disa vjetë kuqe, disa gjëra që janë të shenjta, dhe lufta UÇK-s është të shenjtë për këtë popull. Në tjetër anon, a kanë qenë stupësat godzemshëm, se kam dëgjuar në përjetët sociale, se të pas kanë qenë godzemshëm e tjera e tjera. Nuk është godzem të bësh hajgare me ose të përfiturash në këtë mënyrë ata që janë realisht jetimat e Kosovës. Sepse UÇK-ja është në organizatë jetime. Jetim është ajo shtore i rove si që është gjatë luftës të kajtë e që sëtë në ledhë kanoqe. Sëtë me UÇK-në kushdo mund me bëhajgore, në kush kur fargudzimi.
Ata nuk bëjnë hajgare me devullin, e me disa korporata mdoja, nuk bëjnë hajgare me njerës të pushteshëm ndryshëm. Se normal, kërë ti marrësht 150.000 euro për Zë Mobile-it, për me bërë reklama për ta, kushtan. Kërë të bëjsh hajgare ku të dionë me grupe të islamista, fundamentalista, mund më të kushtu me nëjë agresion për befjole. Por me ushtarën e UÇK-s, me UÇK-n, bëna hajgare sa dush. Një tjetër gjë që më pengën duke analizuar mirë, Si hajgore, pak edhe kjo hajgoria, nuk ishte edhe bashkë hajgore. E kishte një farë prapavije, dhe në thë që shumë heru diskutu, thashe theme se kështu ashtu, për nuk o thonë një direkte, është hera porë me një farë formë është një direkte. Ka posë analiza, kolumne, ka posë në shumë analistës të kanë shkryu dhe të sot. Po sa mduke të këne, ako ma humori mirët ma përzemë. Jo, është. Kështë një problem tjetër të ashtë që lidhët me humorën e stupsave. Është qëqarë për një arsye tjetër për mendimin tëmë. Se kam vrejtur, se kam parë disa shkrishë të fundit të në. Ishte një me ministri, e merë në njërë në pytje që ishte Naza, në fund nëjsa i të regojt gjitha të kompetensat e veta, dhe i thënë shumë mirë, vishte shikon i komaranit, edhe e refuzum. Pasa ishte një tjetër me këto ndërtus të ilegal dhe shpëndamet ishë atë kretori i Prishtinës 5 Mars. Edhe aty, ato e qenë zonjat komaronit me kësi farë dimija e tjera, stereotipet, katunarizmit mo. Dhe ishte edhe një tjetër, pësë pëmë kujtuat cilë ishte me, prapë me Drenicak. Thonë, gjithmonë është me Drenicak. Nuk e dija e kanë të një problem me Drenicak, apo reflektojnë problemin e disa prishtinalive me Drenicak. Po e precizaj që nuk jam Drenicak. Por, është interesant, kjo dukuri. Me thonë, une për vete e disë ndërtus të legal. Legala, në fakt, krejt me leja në konë, se komuna i Prishtinës ka ma të leje, më mdhaj në Prishtinë nuk jam Drenicës. Ka njerëz ndryshëm, shijet objektet e tëne, me destulpionës, gjithkon tjetër, nuk duhet flasë me emra, sepse gjithë Prishtina e din, dhe natyresht se njerës që janë përgjegjës për këta ndërtime palije, që nuk janë Drenicës, janë dëshkuar, pasi kanë humbur zgjedhjen në Prishtinë, dhe sëtë prapë njëjtit blokojnë të njëjtin kryetar kuvend të Prishtinës për të kaluar reformat e ti, dhe në bështetje të ndërtuzve ilegal në kuvendin e Prishtinës, dhe shkur të shqip ka dishka që pengën, kur shë një, së po thëmë racizm ordiner, por se nuk besaj se ata janë vetë racista, po ata ndashta reflektojnë, ose bëjnë atë që pretë shikue si tyre. Dhe shë të pjusë edhe pak të kë skeqi. Dhe dhe përmonëm situatën e paracitur. Ta më vërstisht. A ka pas gjëra në gjashme me atë që është paracitur në skeqin e stupca? Edhe realisht, a kemi, dhe në thët, njerës të cilat i kanë uzurpu në format ndryshme që ndështë jo me shku edhe me shku ati u që këpër në zëmë, se ka pas e rast e tila, për këto nuk mund më akuzur që këpër, se ato kanë bënë gjithë Kosovën. Por për flasëm ka njerës që sot kanë miliona dhe nuk e dim ka. Ka fundet e cilat, si shduket, kanë qenë në përfundim e luft 70-10 milion, fundi vendinja 3, pëse ka qenë 3%. Dhe ende nuk kemi nga askush ndë një lugari, apo ndë një dokument, se nga shkuan gjitha të pare, si u shpenzua, e kështu me radhë. Dhe tash, në këtë situatë, në këtë kodë, në thëtë dështëta jo dhe aqëtë mirë për Kosovën, dalin me një homar dhe e nxalin një reagim gjithë popolor, ku 90% e popolatës në basë të reagime që i kanë parë, në thëtë janë pro stupce, dështëta jo, edhe gjdo reagim, lumë të thëtë ka qenë e shenë, e respektuin në gjdo formë. Po këta në rast të humorit, këta paracitën do në thotë ushtarin e thjesht, si vërtet si shumë të shajt i cili luftan vetën për liri. Shikon e Emanuel, janë dy gjërë ndryshme. Problemi me skeqën e stupsa nuk është
se ato ju drejtojnë uzurpatorëve. Problemi është se ato përfytyrojnë ushtarë të UÇK-s, ose njerëz të UÇK-s, duke të sallon emblema të UÇK-s i patën krah, që vrojnë kolegun e tyre ditët e fundit luftës për të bërë plane për të uzurpuar e gjëra të tjera. A ka pas? Vëdha vrasje gjatë luftës ka pas në UÇK me saj dione. Dhe me saj din kretë opinion e Kosovës, pas e kona në televizor, vetë e kumë po në gani gjecën të thonë që unë e kumë gjujnë drejtëm tina, ndështë edhe juve keni po, në drejtë njësë, ka qenë komandant Sotërnëson në kone edhe gani gjecën. Dështë ka qenë ndë një rast tjetër atje ka Duka Gjini, se janë gjujtë edhe Farko dhe u që kjoja pak në tonë atje. Por, të që ndërën problemi, që mes kesh me një farë forme, jep kuptimin si kur shqiptarët kam bërë luft nacional shlirëntare, jo për të shliruar nga Serbia, por për të uzurpuar pas lufte. Prandaj thash se gjdo këmë do të ketë dishka të shenjtë. Se normal është liria e shprejës. A në kemi një përqindje të tyre që kanë dollë nga luftas uzurpator? Po. A kemi? Po, kemi një përqindje të mirë. Atër, pse duhet të akuzumë stupcet? Jo një përqindje të mirë, po disa, më falni. Pse duhet të akuzumë atër stupcet? Nëse para qesin në realitetin. Nuk është probleme aty. Ata si kur të këshin bërë, së kur më steshtaj e skena e vrasjës. Do shta mund të themi se disa skena do kënë qenë se tjetër, nuk jam... Nuk do të ishte ala shukuse me një farfurme. Po. Kupten? Aja është skena shumë e rëndë. Me thonë aja ka vra shokin e vetë luftës për pushtet apo për rëzëpim. Neve shqiptarët jemi i vetë me popull në botë që e kryojmë skenare qudeqme. Ka tila ide edhe për Jusuf Gërvanë dhe për ta e pratë. Ka pas dhe vrasje. Ka pas... Unë nuk e thamë. Po nuk është diçka më mirë kjo se tjetërën nëse ka posë dhe vrasë. Por të e sa vetë zoti Gjeci ka dola ka thonë gjujtë andrejtim dhjo, shumë e vërtet kjo është edhe sot. Êshtë një rast, dë, ka posë gjithkon, luftë është normal e, po nuk është normal, po janë gjyra që ndodhin. Por neve kemi një tendensë për të vetë denigruar historinë tonë, të cilën për shumën, Serbët apo tjertë nuk i kanë herojtun. Edhe ata mburën prapë me qiftin e ati krye kriminelit, generali Serbë që ta shtu lirua nga Burgo pra një muaj e gjysë, dhe Del Vučić që kretë e presi me tapit kuqe, njërën e denuar për krime lufte, kriminel lufte, kriminel që ka krye krime kundër njerëzimit, se jo vetëm kundër shqiptare, dhe thëtë Serbia nuk i arën herojt e vetë. E neve, të ashtë, bëjmë të tila skeqe. Pse? Sepse jo thash. Skeqe kemi dhe në Serbi, skeqe tila, dhe në të skeqe... Bësh një skeqe të tjith, nuk të kushtën asgjë, bëjnë një bumë mediatik. Saj përket Serbi, kemi skeqe dhe matë rana, dhe në të që i bëjnë shaka, dhe në të me luftetarë të tyre. Kemi skeqe tila. Por, nëse se jemi edhe... Ta shë është aspekti tjetër që thënë juve. Po, se mbetë në gjithë për atë. Se po i bishkort. Reagimet e disproporcionuar nga disa figura politike, kryesisht atyre të pozitës, jam ma për dy arsye. Dhe jam bërë një disa për të shitur pak si virgjëresh ato indinjuar me një farforme, nëna përvotaj gjykatën speciale e kënëna... Për rasti, si se komendan e rasti në Gjevajire i Zmakot, del edhe reagon shumë është për kundër stupcave, dërsa kjo është njëra nga deputetet që herën e parë nuk e votoj gjykatën speciale dhe herën e dytë ishte vota asaj votë pothuajse ndër ato vendimtare që e miratoj ligjën dhe votoj gjykatën speciale. A është pak hipokrizi, shko të shqipë. Me thonë, në përmena, me thonë, nuk mendoja specifikisht për to, Por është zonë deputetë dhe më kanë gurrë. Përdoret kjo shprehje shumë jashtë thënë me mos sjell si virzhresh e indinjuar për be fjalë. Dhe ato është punë, më thonë këna po votoj kundër UÇK se këna kishe po indinjuar. E dyta është tendenca e disa, më thonë, e kesh përdorimit prap të sulmit kundër stupseve.
për të bërë diverzion në opinion nga disa, ku e dihune, nga protesta opozitës apo diçka tjetër. Zoti Bislimi, do të kthejmë tek protesta. Çka do pritet shtunën nga kjo protest? Është paralajmëruar se është një protest e cila do të fillon më 9 janar. E do të përfundon kur të rëzohet qeveria. Çka në kuptojmë këtë? Si njëfë si mirë këtë në rathonë si analist politik, si e shqipë në këtë situatë? Është një situatë e blokimit përgjithshëm. Kuptimin që qeveria nuk ka më legitimitet. Në anën tjetër, aja përdor gjitha format për të mbajtur pushtetin. Dhe atë tash e kanë ngaljen qysh me vazhdu me koalicionin e tyre me një formë, tjetër anën opozita nuk lëshon pe dhe dëshiron që të përfundohet të gdhejen brapsht marveshjet. Basi edhe këta tash nuk mund të tërhiqen pa një fitore. Thonë kemi hinë në fosë të konfliktit ku se cila pol frendanë nësat të mundet dhe nuk dënë të tërhiqen bropa. Në onën tjetër, Kosova, kështu në përgjësi, në aspektin global, ta shepojnë një fazë të turbulenceve të mdoja, për arsye të gjykatës speciale, për arsye të votimit, apo mos votimit të zotriashëm Thoqit si prezident, për arsye ta shoshan një tjetër, të qëshë se kush do të bëhet kryetari PDK-s nëse Hashim Thoqi arrin të bëhet prezident, pasi juve dini se është shijet si lider potenciali për PDK-s zotri Kadir Veseli. Në anën tjetër, zotri Hashim Thoqi do të ishte interesum, besoj ma shumë të lënë dikën si Enver Hoxhën që mund të kontrolloj, Enver Hoxhë, po si ko e mërinaj, që mund të kontrolloj, apo një figur tjetër, për jo zotri Veselin. Në cilën dushë rëthon do të ketë problemi brenda kse partijet modhe. Ta është i po mos u votua, është më thotë që krej minister, prezident falni, kjo qështja e trashëgimis largohet për prishët koalicionin, me LDK-n. Me thonë, kemi një munges legitimitetit të qeveris, një legitimitet të koalicionit për të konfirmuar dhe një fuqi të ti politike për të konfirmuar. Basi si mos të votojnë deputetet e LDK-s, zotri Hashim Thoqin për prezident, atëherë kjo të regonë se sa i bresh të shkë koalicion, dhe natyrisht se do bie. Në onën tjetër, edhe opozita është duke mbajtur qëndrimet e sajna dhe duke mbajtur fort e më fort dita ditës. Dhe shihet se edhe në opinion ka përkroje dhe se opinioni i qytetarëve të Kosovës përgjithësi është lodhë me këtë krizat vazhdueshme. Dhe është një rrugë në cilën ka një Kosova e cila është me shumë turbulenca. Ndosha një rrugë pa dalje. Unë mendoj personalisht se zgjidhja më e mirë do të ishte ndosha shkuarja në zgjidhjet parakoshme. Që të rifituat legitimitet e qeveris edhe eventualisht qeveria arsht me të mirët me rritrajtimin e qëshës e marveshjeve. Edhe mendojnë se zgjidhja është zgjidhjet e parakoshme? Mendoj se është zgjidhja më e mirë aktualisht. Zoti Bislimi, unë i falenderoj shumë që ishit në studiot e Antipod. Shumë faleminderit nga juaj, Manuel. E shpresoj të takojmë në emisionet tona tashmë. Faleminderit shumë që gjatë të kohë. Shumë faleminderit. Miqtë e dashur, ishim me Arban Bislimin, analist politik. Kaq ishte Antipodi për sot. Ju vazhdojmë të qëndrojmë me te me emisionin 4 orë këtu në First Channel, ku do t'ju shoqërojnë edhe rubrikat e tjera. Edicioni lajmësi zgjidhen nga ora 00 për 24 do t'jetë emisioni më i dashur për ju, First Minute, ku me telefonatat e juaj ju mund të bëni pjesë e këti emisioni dhe do të trajtoni temat aktuale që pas zgjidhen nga vetë
prezentuesit e emisionit First Minute.